Ky emision mundsohet nga pelenat violeta. Mirdita dhe mirëserdhet në emisionin Familja ime. Faleminderit shumë që po ndani kohën çdo të shtunde të diel të qëndroni pranë televizorit për të na ndjekur neve dhe temat të cilat trajtojmë me mysafirët tanë që i kemi çdo javë të ndryshëm nga fusha të ndryshme dhe studime të cilat janë më të rejat në botë për të trajtuar çdo problematikë të përditshmërisë tonë. Sot do të flasim për vegetarianët dhe veganët. Ata të cilët me shumë dëshirë, me shumë dashuri e kanë ushqimin, perimet, pemet e çdo gjë tjetër që nuk ka të bëjë me mishin, që nuk ka të bëjë me prejardhjen e tyre që ka nga kafshët ose diçka të tillë dhe që gëzojnë një shëndet të mirë dhe janë shumë të suksesshëm. Mysafirë të tillë kemi edhe në studio të cilët do të ndajnë përvojën e tyre si vegetarian dhe vegan. Mirë po që do të shohim edhe anën mjekësore se çka mendon mjekësia për vegetarianët dhe çka mendon për mishngrënësit. Ku është dallimi, ku është shëndeti më i mirë të cilit persona e shumë çka tjetër do të mësojmë sot gjatë gjithë kohës së emisionit Familja ime. Për të na sqaruar këtë temë, të ftuar në studio kam Avni Haziri është specialist i ushqimeve, gastroenterolog internist. Florije Bajoku është vegetariane, një nën e cila ka vajzën 4 vjeçare, të cilën po ashtu e ka vegetariane, së bashku me bashortin e saj që të tre përbën një familje vegetarianësh. Dhe Blendi Bytyqi është një vegan, i cili së bashku me shokë të tjerë ka një faqe në Facebook të cilin e administrojnë dhe përmbajnë informata të shumta rreth vegetarianëve dhe veganëve, ku të gjithë njerëzit të cilët janë përkrahas të këtij grupi shpërndajnë ushqime të ndryshme që ndajnë me njëri tjetrin e shumë çka tjetër. Do të mësojmë edhe për këtë faqe, mirë po edhe për përvojat e tyre sidomos personale gjatë periudhës prej kur janë vegetarian dhe vegan. Nuk do të mungojnë as materialet që përgatisin gjithmonë gazetarët Majlinda Llapashtica dhe Agnesa Demaj. Por para se të ndjekim bisedën me të ftuarit dhe të shohim materialet e gazetareve tona, fillimisht është koha për rubrikën tonë të rregull pas moshës 1 vjeçare, por para se të shkoj kjo rubrikë, fillimisht të falenderoj sponsorin tonë kryesor të emisionit Familja ime, Pelenat Violeta. E shohim storin tash. I vogli juaj po bëhet më i pavarur, se cilën dete më shumë. Tashmë, ai ka mbushur 3 vjet dhe është shoku juaj më i mirë. Tani mund të përgatis me dritëra për vete dhe madje të vishet pa ndihmën tuaj, edhe pse koordinimi Laraman Dëshia mund të jetë shumë ndryshe nga ajo e juaja. Ai mund të ecë, të qëndrojë, të vrapojë dhe të kërcej lehtë. Megjithatë, mund i duhet ekstra koncentrim për të qëndruar në një këmbë. Të ngrënit me familje është shumë e rëndësishme tani. Qëndrimi ulur së bashku rreth tryezës do t'i mësoj fëmijët tuaj rregullat e tryezës, siç janë ulja dhe e inkurajon dëgjimin, ndarjen dhe komunikimin mes familjes. Nëse nuk hani të gjithë së bashku çdo ditë, mundoni t'i aranxhoni oraret ashtu që bile 1 apo 2 herë në javë të hani familjarisht. Fëmiju 3 vjeçar tani po fillon t'i mësojë ngjyrat. Po ta pyesni për ngjyrat, ai do të di se për cilën bëhet fjalë dhe mund të jetë në gjendje t'i mbajë në mend rreth 4 emra prej tyre. What color is that? Orange, good job. What's that? Shpikni referenca ngjyrash në bisedat tuaja të përditshme. Good job, Zaid. What color is that? Tani, ajo sa ajo mund të kenë shok imagjinar. Nuk është e pazakon që fëmijët e kësaj moshe të kenë një shok të tillë. Këto fantoma nuk nënkuptojnë që fëmia është i vetmuar apo jo i përshtatër. Në fakt, fëmijët me shok imagjinar janë më të prirur që kur të rriten të jenë më kreativ, bashkëpunëtor social të pavarur e të lumtur. So we're sitting down at the table?
Jemi këtu në studio, kemi pa rubrikën tonë të rregull pas moshës 1 vjeçare, që rubrikë e cila së shpejti do të marrë fund, duke filluar kështu me rubrika tjera të këshillave, që gjithmonë janë të mirëseardhura, kemi komentet mira dhe këshilla prej juve se çfarë keni ju nevojë, kështu që do t'i përcjellim të gjitha ato. E paralajmërova në fillim të emisionit që do të flasim për vegetarianet, të mirat apo të këqijat e tyre, çdo gjë tjetër do të mësojmë rreth shëndetit të njerëzve të cilët janë vegetarian, vegan dhe ata të cilët janë mish ngrënës. Mirë se erdhën në studio edhe një herë. Po filloj me juve, doktor, me që je edhe mik i shtëpisë, je shumë shpesh mysafir. Pro apo kundër vegetarianëve, mjekësia? Është më mirë apo më keq? Kufit janë afruar mes të sa i përket protokolleve të akademive ushqimore, janë afruar sa i përket qëndrimeve vegetariane dhe mish ngrënës, për arsye se niveli i preferuar i konsumit të mishit sipas protokolleve të akademive ushqimore është zvoglu shumë, dikon preferohen jo më shumë se 500 gram brenda javës. Mirë po për periudhat caktuara të zhvillimit të njerëzit nuk preferohet. Nuk preferohet. Duke i përmend këtu fëmijët edhe shtatzanat, domethënë duhet kemi shumë kujdes. Ose tash ose ma vonë e përmenim pse, arsyet. Para se me i përmend arsyet pse, unë e vurnolna bashkë të Floria, sepse dhe asaj po i qeshet me këtë fakt, sepse është njëra prej vegetarianëve që ndër vite është vegetariane, po që periudhën e shtatzanisë ka kaluar si vegetariane, pa konsumuar asnjëherë mish. E karakteristika e Florisë është që edhe vajza e saj 4 vjeçare tashmë ka ndjekur hapat e nënës së saj, është vegetariane dhe ajo. Keni tentuar ju vetë, ka lypur vajza mish ndonjëherë apo duke të parë ty ka vendosur dhajet më saj? Po, pikës pari fëmijët s'mundemi me i pyet pse i sjellim këtë botë. Po. Do me thonë, se ndi parë në qofë se fillojmë prej që asaj. Tash unë isha plot prind gjithashtu fajtor në një farë forme pse ju ushqej me mesh, se unë preferoj me qenë vegetarian. Është e vërtet që kom pas shumë frikë, se ti ki drejt me vendos vetë me qenë vegetarian, po është një farë përgjegjësia shumë e madhe sidomos kur ki të bëjsh me fëmijë, se me qëfar regullë e rritë, me qëfar regullë e edukon nëse ushqen në gjitha tjerat. Mirë po, na nuk kena vendosë krym veti bashkë me shokën, do me thonë kena pos shumë dilema, ma vonë me bo musmuën se diçka, mos mja gjujt fajin njëni tjetërin e tjera, po më fund kena arë në përfundim që po dojna me bo vegetarian dhe kena ndjek hapat mu konsultu me pediatrin, me ndjek forumet të ndryshme në internet, edhe sa kena parna, unë rezervona me folën baza shkencore për vegetariant, a është mirë, a nuk është mirë, por unë di që ka plot fëmijë vegetarian, cilët janë të shëndetshëm, cilët janë normal, cilët nuk janë më ndryshe se fëmija tjerë, sidomos Ella, që tash i ban 4 vjetë, do me thonë, ajo, unë atë kohën e shtatzanisë nuk më konsumu mesh, gjithashtu jam konsultu me ginekologun tem, edhe më ka thonë, është shumë mirë që nuk konsumohen mesh, kjo është një hap edhe ma e mirë. Tash unë po i referuhem vetëm mjek vetë me cilët unë jam konsultu. Ella deri në moshën 3 vjeçare për shembull, unë nuk e di a është mirë se thuhet që ajo proteine cila mirret prej mishit B12 që vështirë se zavendësohet. Vitamin, B12 që vështirë se zavendësohet me perim ose me forma tjera ushqimore. Mirë po unë e kom vendosur që ashtu edhe deri në moshën 3 vjeçare kur Ella s'ka fillu me shku në kapsht. Përveç vaksinave, kur ka mujt me pas temperaturë, ajo kur njëtën e saj s'ka qenë e smurë. Do me thonë, permanent çdo 2 javë ka pas kontrollat e pediatrit saj dhe çdo herë ka qenë brenda parametrave të saj. Po, ndërsa periudën e kopshtit nuk po të pyesit, sepse është diçka që nuk mund të shmangin, po gjithë fëmijët se mburen, marrin bakteri, po ajo nuk është diçka që ka të bëjë me jetën e saj si vegetariane. Po të gjithmonë një e prirur me analizu prej atij kondi. A mos kjo që është vegetarian, i ka këto probleme, po ajo është gjithë fëmijë tjerë, do me thonë, po zgjatë këtë nivel, deri në vit të gjys, deri sa fëmija të imunizohen, të mësohen me ato ambiente kolektive, tjera, kështu që Ella që një vit është permanent, po thuajse me virusa, me shkorje hundësh, me skuqje syve, të fytet, e tjera, simptoma dhe probleme cilat i kanë krejt fëmijët. Ajo është shumë normale. Ndërsa nëse para luftës ka qenë numri shumë i vogël i vegetarianëve, nga faqja të cilën është antare dhe Blendi mund ta kuptojmë që kemi shumë vegetarian dhe vegan edhe në Kosovë, të cilët janë antarë të faqes suaj në Facebook, ku jeni kontakt, postoni shkrimet të ndryshme, ushqimet të ndryshme dhe ka numër të madh të tyre. Po, çdo ditë ka njerëz të ri që hinë, interesohen, bile edhe njerëz që hala e konsumojnë mishin,
bëhen pjesë e grupit edhe inspirohen për... Me u bo vegetarian. E ju që sa vite jeni vegetarian? Vegan, fakt, se ju jeni... Unë jam që 2 vite vegetarian, vegan që 2 muaj. Që 2 muaj vegan. Do me thonë, nuk hanë as vej, as shumështë, as një produkt që ka të bëjt me preardhjen prej kafshëve. A është e vështirë kështu? A jem su? A mungojnë? 20 ditë e para u konë vështirë, veç me ditë me mësua petë që ka me bo. A tash, unë bjen gati çdo ditë me hongër ushqime tjera, të ndryshme, ki shumë lloje të ushqimeve që më nësh me u bo kreativ vetë. Që shqipin dhe vetë, të bo vegan tash, pas ka kaluar 2 muaj. Mishi, njëherë jam bo vegetarian se e kom pa tani ma vonë që kolesteroli gjindet edhe në ushqime si qumshti, djathi, edhe këto e kanë gati si të njëjtin efekt si mishi. Do me thonë e ke menduar anën shëndetësore dhe jo priardhjen e tyre? Po edhe kom mendu dhe qysh prodhohet, për shembull. Veja që... Po, e shkurton jetën në një zogut. Ama edhe industria e vejve, mishit, ishtin pullat në kafaz, edhe trupi njerit, edhe trupi i kafshëve e ka memorien në trup. Dhe me thonë, qatë mesh, qatë votë që hana ajo është, që ajo kafshë që ka kalu keq, gjendet edhe në trupin e kafshës edhe në prodhimin e saj. Po, doktor, pse e the më herët që sidomos shtatzana dhe fëmijët nuk duhet të jenë vegetarian? Cila është arsyeja, çka u mungon atyre dhe çka duhet kenë ata për të marrë nga mishi? Që është domosdoshme. Na mas pari duhet të sqarojmë disa nocione këtu, që ta kuptojnë edhe shikues, çka do me thonë vegetarian, çka do me thonë vegan, kur ka fillu kjo, pse ka filluar. Vegetarian do me thonë një termin i cili rrjedh prej fjalës vegetable, do me thonë bim, nga anglishtja. Pse janë bo njerëzit, do me thonë, kjo dikon është në shekullin 18 kanë fillu. Nështë edhe ma herët, mirë po në 18. Për para, në para historisë që dim, nasë kanë mujtë me jetu me bim ata, edhe kanë jetu me, kanë qenë shumica gjuetarë dhe kanë sakrifiku kafsht për me mbjetue. Pse kanë ndodhë kjo? Vegetarian bohen njerëzit për arsyet ndryshme. Dikush bohet për arsyet shëndetësore. Për arsyet se ka mbi pesh, edhe ka shtypjet në alë gjakut, i ka nosën shumë smundje, edhe do e mos qoftë mjeku, qoftë aj, i preferon me ik prej mishit, mënyrë që me zvoglu peshen edhe me ardhë në një gjendje më të mirë shëndetësore. Tjetra është arsye religjioze. Shumë disa njerëz bëhen vegetarian për arsye religjioze. Edhe është një grupi njerëzve, cilë të binë prej e njerëzve të pashkolluar, e gjanave që shkruan në internet pa kontroll, edhe i lexojnë ato dhe vendosin nuk e din çka janë të bo. Tash, sa i përket grup moshave, pse thojmë na se fëmijët nuk është mirë edhe shtatzanat? Ekzistojnë disa elemente ushqimore, cilat janë të patjetërsueshme, edhe do me thonë gjenden vetëm në produktet e mishit. E përmeni vitaminën B12. Edhe zonja thot, tash është mirë, 3-4 vjeçë është ajo. Vitamina B12, do me thonë organizmi ka rezervat gjata, edhe mungesa e saj shfaqet pas disa viteve të mos konsumimit të saj. Cili elementi tjetër është shumë i rëndësishëm, është jodi. Jodi është shumë i rëndësishëm, edhe në shtatzani, qoftë se nana nuk i ka nevojat ditore të jodit cilat janë të rëndësishme për organizmin e saj, po dhe për zhvillimin e fëmijës. Ai fëmijë ka me lindi retardum. Kemi një shprehjen shkite përdoshin për para kreten. Dhe me thonë, duhet me pas shumë kujdes në konsumimin e jodit. Po edhe gjatë zhvillimit të fëmijës. Pa jod, dhe me thonë, ngec në zhvillim. Pa jod nuk zhvillohen, nuk prodhohen hormonet e gjandrës tiroidin, që janë shumë të rëndësishme për zhvillimin e fëmijës, po edhe për funksionimin e organizmit tonë. Tash, për shembull, në qoftë se ju i pyetni gjyshrit tonë, zakonisht regioni i Dugaxhinit ka qenë i njoftën për mungesë të jodit, se jodi mund gjendet edhe
edhe në ujë, edhe në qofse gjendet në tokë, përmes bimëve na e marrin. Mirë po janë do regione ku nuk gjendet jodi. Edhe shumica kanë qenë me gusha. Si pasojë e mungesës jodit, hipertrofohen qelizat e gjandrës tiroide edhe zhvillohet gusha. Shumica kanë qenë. Tash dishta me dalë. Do me thonën, qka kanë bo ata, qofse nuk ka pas jodë sa duhet, edhe nuk ka pas peshk për para në Kosovë, se zakonisht gjendet në produktet e detit, e janë marrë vesh që mi ashtu jodin kripës, edhe përmes kripës me marrë. Do me thonë, është elementi pa tjetërsushëm nuk bën, sidomos edhe shtatzanët edhe fëmijët e përmenëm. Po tash kripa, përdorimi tepër të kripës është i dëmshëm. Si pas protokolleve të Akademisë Gjermane të Nutricionit janë 6 gram në ditë. Edhe na po synojmë, do me thonë për edukojmë familjet që me zvoglu konsumin e kripës. Këtu do me thonë është problemi tani. Unë desha me pyet veç këtu vitamina jodja mundon me marrë përmes medikamenteve? Kjo, do me thonë, si pas qëndrimeve ma të reja, është vërtetu se suplementet leje që nuk janë të dëbishme, por bile edhe janë dëmshme. Si pas shumë studimeve, rekomandimet e fundit që i kam marrë ka qenë viti i kalum prej ekspertëve matë mëdhaj Gjerman. I kanë bo studimet se janë në trend në Gjermani shitja e suplementeve dhe vitaminave. Ka reklamat ndryshme i keni pa dhe në televizion, edhe ata i kanë përcjell. Se për shembull ka qenë prej kardiologëve substituimi omega-3-shit, dhe më thonë që gjendet zakonisht në peshke dhe në produktet detit, s'keni nevoj, për shembull vegetariant, jo, na nuk e ham peshun, qa me bo për një tableta, po e kanë pa që nuk kanë pas asnjë benefit. Bile kanë qenë matë sulmun për i smundjeve të zemrës. Pikrisht të dashtë Amdalëtoria, e vrin dallimin e shëndetit tënd personal, prej para se të bëhesh vegetarian dhe pastaj, a ka ndryshuar diçka organizmi, a ke qenë më mirë, më keq? Muaj me thonë që kom vrejt na i ndryshëm, përveç vështirësive për me zi, për me gatu, është vështirë kur unë jam prej vitit 2006 vegetarian, jam bo në mënyrë qysh po thot doktori, pa pas naj kulturë gjanë për vegetarianizmin, qysh dush me trajtu vetë vetën, pa bo në analizë konkrete, jam e predispozuar ajo. Gjitha gjana tjera i kum bo në hapë. Unë motivem ka qenë me mbrojt shtastë. Qa kom ledzu tash e 10 vjetë, so kam përvojnë vegetarianizëm, atë shumë ka divergjenca, atë shumë ka mënyra të ushqyrit, kur një gjë të cilën e lavdran, ose e ndalon një pediatër, tjetëri e thot kundërtën. Do me thonë, atë shumë kundërthënje, atë shumë kontradikta, ka kur nuk je sigurt se cili është më i besueshëm për ty. Mirë, po ne i kemi hy kësaj rrugë për Ellën, po flas më shumë për vajzën, kur kemi vendosur me bo vegetariane dhe për me ka qenë një frikë shumë e madhe, po e përmendi doktori Jodin, unë po flas gjithmonë si laike, Ella nuk ka përdor as krep, as sheqer deri gati 2 vjetë, 4-5 muaj nuk jam shumë e sigurt. Do me thonë krejt, edhe Wholesome Baby Food është qaj programe cilin unë e kom rrit Ellën, edhe ju kom përmbajt strek. Do me thonë e ka menyn për vegetarian prej mëngjeset, përveç qumshtit deri në darkë. Do me thonë që aty i kitë përshkrume sakt, përveç mishit ose vitaminat që tha doktori që mundesh me marrë prej mishit, kripën që merr prej bizeleve, që është shumë ma pjur, shumë ma pastër se sa ajo nëse merr një pikë krep ose një dash krep që qetë prej kripës së jodizume. Edhe me qato gjana tash, unë nuk e di asa kam drejt, po unë e di që vajza ime ka pas kontrollat përhershme të pediatër, një pediatër që është shumë i njoftun në Prishtinë, i cili më ka përgëzu për guximin i vetme, ndër të pak, më ka përgëzu për guximin që fëmija, që jam një non shambull qysh e kom rrit edhe qysh e ushqaj. Ju të regova, me këshillat e ti, Ella prej moshës 4 mujore për shambull, shishën e fundit qumshtit e ka marrë në ora 11 natës edhe në 7 fikse ka pos shishën tjetër, gjatë ditës o ushqyme, drekën, mëngjesin, darkën e tjera. Kur nuk e di që ashtë me ma prish gjumin në 3 herë natën s'ma ka prish gjumin Ella. Plot shoq që më kanë thonë është një fëmijë programuar dhe hajde jep na receptë. Nuk e di është kjo, sigurisht nuk është, nuk më mi atribu krejt këtë mënyrë të rritjes po vegetarianizmit, se secili fëmijë është univers në veti, po është një fëmijë cilën unë s'kisha dashur ajo me qenë ndryshe, nuk e di a duna me lidh këtë send me vegetarianizëm ajo. Po, që veç folet që keni po me që zoja shtëpisë vegetariane, kush ka me gatunesh ato?
Është e vërtet që na kur kem fillu me bashkëtu me rodën me bashurtën, unë i kom thonë që unë s'kisha dosht me zime, shumë asi nuk e përdore, me vetë dëshirë. Ka vendosur u bo vegetarian, me vetë dëshirë u bo vegetarian, po edhe ajo është grupi jo i gjakut, edhe grupi jo i gjakut është ma i predispozum me qenë vegetarian. Kështu që me të vërtet pyetje shumë e mirë, se është një lehtësim shumë i madh kur tret gjithë në një familje janë vegetarianë, se për ndryshe kish kërcit. Tash para më për tjerë janë kokë dikujt. Kur vinte ju e marrin mishin me vete. Te din se s'ka. A ki dikon familje vegetariane, pse vendose mu bë vegetarian? Se ka shumë pak kohë e shkurt. A e bone me motive si shta dhe doktori, nga ajo që kanë dëgju prej tjerve, nga mbrojtja e kafshëve, apo... Unë e merna me sport edhe e kom pa që performanca jem atletike u rrit shumë a shumë kur kom përdor perime, fruta ma shumë. Mas pari jam bo për shëndet, edhe e kom pa që e kom një mendje shumë atë kjartë, kur nuk ha mesh edhe jam ma energjik, han fruta. Më pak agresiv. Han fruta dhe ushimet shumë ngjërshme që kanë jetën to edhe... Falë, nështë të po hi pak shumë privatësi familjare, por a e gatuan vetë, apo janë adaptuar familjarët për gatuar? Vetë gatuan. Mami pak u mësu. Se shumë vështirë është se duhet me pas shumë kujdesi që ka bëj qesin. Se kuj vetëm në familje. Po, është me e problem. Gjithë me të nxerët mija, ona shumë. Njoni ane, njoni. Po që veç pak? Po veç me mishtë pullës, është? Po dhe do musafere kanë mësu edhe... Janë adaptuar. Edhe musafert pak janë familiarizu pak me këtë sen. Normal. Këta e mësën sa po të fillosh të marrësh seriozisht, sepse në fillim tentojnë me thyja teorinë, po pastaj e shohin që është shumë serioze. Doktor, në internet i lexova që sipas disa sondazheve, personat të cilët vuajnë nga tensioni, ka më shumë të atil që janë mishgrënë se sa të atil që janë vegetarian. Do me thonë, mishi shkakton tensionin e ullë ose të lartë. A është e vërtetja? Sa i përket tensionet, hipertensionet nuk guxojmë me spekulue, se veç 5% të rasteve dihet shkaktari, që quhet hipertensioni sekundar, ndërsa 95% të rasteve quhet idiopatik me shkak të panjohur, edhe për atë vetëm e mjekujmë. Sa i përket kësaj, bëhen studime. Edhe shifet se njerëzit cilët kanë mbi peshë, mbi pesha e favorizon. Edhe ushqimi me kolesterol. Edhe tash janë bëhu studime, si që është studimi epik për shembull, edhe është vërejtë se vegetarianët janë ma të mbrojtur, sa i përket hipertensionit, dislipidemis, tregullimit të yndyrnave, edhe disa probleme tjera. Po këtu do më thonë janë veç studime. Studime të cilat disa studime, e kur jemi të disa studime, Agnesa i ka marrë dhe disa tjera. Po, kemi bo disa ullumtime, dallimin mes personave vegetariane dhe ata mishingrënës, dhe disa fakte dhe studime, cilat jënë bo, po i themi edhe njëra prej tyre ka qenë e mirë për dy të ftuarit që thuhet që vegetarianët jetojnë më gjatë, po nuk dihet kjo, do me thonë, a është e vërtet sakt apo jo, mirë po edhe disa vërtetime interesante i shojmë tani në storje. Të hash ushqim me ngjyra është shumë i shëndetshëm. Kështu preferojnë dietologët në mbar botën. Janë disa persona të cilët i qëndrojnë tetë besnik kësaj teorie dhe në bazë të ideve të ndryshme, ata vendosin që të hanë gjithçka natyrale, por jo edhe mish. Vegetarianët janë ata për të cilët shpesh bëhen studime të ndryshme. Një krahasim mes tyre dhe mishingrënësve është bërë nga Live Strong. Në bazë të një studimi që ata e kanë bërë, ndër vite kanë dalë me rezultate për shëndetin e të dy palëve. Vegetarianët janë ata të cilët në dietën e tyre kanë pak kalori, më pak kolesterol, më shumë fibra, vitamina, minerale e antioksidantë. Arsye kjo, pse ata janë më pak të rrezikuar nga sëmundjet e zemrës, kancerit e diabetit. Vegetarianët jetojnë më gjatë se mishingrënësit. Në bazë të statistikave të Live Strong, meshkuj që nuk hanë mish jetojnë për 9.5 vjet më gjatë se sa ata që hanë, përderisa femrat për 6.1 vjet më gjatë.
janë më pak të prirur ndaj alergjive të ushqimit, kanë më pak çrregullim hormonal dhe përdorin më pak antibiotik. Vegetarianët janë më pozitiv, duke u bazuar në mënyrën e shëndetshme të ushqyerit dhe balancimit të vitaminave në trup. Ushqimi që nuk përmbahen misht tretet më shpejt, andaj ata janë më të relaksuar. Në anën tjetër, në mungesë të mishit, nuk kanë mungesë të proteinave, sepse ato i marrin përmes dritrave e llojeve të ndryshme të fasuljeve. Live Strong, duke u bazuar në hulumtimin e bërë, ka dalë me rezultat se vegetarianët janë më të shëndetshëm se mishngrënësit. Ndërkohë, edhe organizatat të tjera kanë ardhur në këtë përfundim, duke u bazuar në hulumtime të ndryshme. Por ky krahasim është diçka që çdo herë sjell risi. Jemi këtu në studio, kemi parë edhe materialin e Agnesës, disa prej studimeve të cilat janë dhe qarkullojnë në internet prej atyre më të rejave, mirë po se sa janë sakta apo jo, mjekësia çdo ditë më shumë ka mendime të ndryshme sa i përket vegetarianëve dhe mishgrënësve, por jo vetëm kësaj teorie dhe shumë teorive tjera. Para se me vazhdu me biseden, mos me harru me falenderu sponsorin ton kryesor të emisionit, Pelenat Violeta, të cilat, siç e kom cekë dhe dje, kanë me qenë prezent çdo të shtundet e diel bashkë me neve në emision, ndërsa për juve që jeni prindër të rinj, ju preferojt të provoni dhe do të bindeni që është njëra prej atyre që janë adekuate dhe përshtaten me lëkurën e secilës bebe. Ndërsa përkthehemi te tema e vegetarianëve, një studim tjetër doktor që ka qarkulluar në internet është që kanceri është njëra ndër sëmundjet më aktuale në botë dhe cila po merr jetën e shumë personave dhe që mishi është njëri ndër shkaktarët e shpeshtë të kësaj sëmundje. Vegetarianët largohen më shumë nga kjo sëmundje. A qëndron? Sa mishi, studimet që janë bo, është fjala mishi i kuq. I kuq, po. Edhe janë ma shumë të rrezikum njerëzit për kancer të zorës trash. Pse? Se përmbajtja e jashtëqitjes rrim më gjatë në zorë edhe toksinat që lirohen, do të thonë e dëmtojnë. Për ndryshe për tjerat jo. Edhe thamna, do të thonë edhe shkenca, po thotë, edhe akademitë ushqimore, edhe na gjithmonë i preferojmë pemët edhe perimet edhe ushqimet, edhe o zvoglu qëndrimet për konsumin e mishit, deshta për me ndërhyte zonja Florie, që tha njani thot kështu, njani ashtu, unë i bëj apel edhe popullit edhe krejtve, mos ta ndëgjojnë, më tha kjo ose më tha ashtu. Protokollet për çdo sëmundje dhe terapi publikohen në internet, edhe ai mjek i cili udhëheqet pe i thashet thamët, ose thot unë po tham kështu, ai ka gabim. Do të thonë, na punojmë sipas protokolleve që i japin shoqatat botërore, edhe ai është mendimi i drejtë. Tash mund me shku mas 4-5 vjetë dhe me dalë shoqata me thonë, kjo nuk po bën mo, se shkak janë që ato studimet që bëhen, edhe mund me thonë, qysh thanë deri që tash kështu thanë ashtu, na bazohemi në ato protokolle dhe ato studime, edhe ajo është vendimi ma i drejtë. Kështu që gjitha nanat mos bëni që shumë tha kjo ose që shumë thaj, po me i respektu protokollet. Tash unë e përgëzoj Florien, se kjo s'qen ka bash vegetariane, fëmijë si pas ka dhonë qëmsh, do me thonën, edhe për mes asaj e ka... Vegetarian po jo vegan. Do me thonë, jo, vegetarian i pastër, do me thonë konsiderohet aj që s'përdor as qëmsht, as vesë. A vegan, vegan, do më thonë është terme, dikon shekullin e 18, Watsoni e ka shpik, edhe ka thonën, i ka marrë dy, qka është vegan, do më thonë? Vegjetarian, i ka marrë veg të parën, edhe anë dy shkronjat e fundit, ata janë ekstrem, se nuk bartin as robat, cilat prodhohen pe i kafshve, lemo, s'konsumojnë kur gjo heq të kafshve. Përmes qumshtit ju e keni mbrojt fëmin, se i keni ofrue sasi, po edhe, do më thonë, sasi të mëdhaja të kalciumit, bravo, edhe hekur, do më thonë, që është problem përmes pemëve dhe perimeve, me i mush depët e hekurit edhe të kalciumit, do më thonë, ju keni bo shumë mirë. Na nuk konsumojmë diçka që ka sy.
Na jem vegetarian në qatë kuptim fjallës, do me thonë jem mbrojtje shtazë, konsumojmë vezë dhe qumsht edhe djathë edhe... Bravo. Ila nuk është e privume për i këtyne sigurisht. Shumë bukur. Se unë e di që unë ju më pështes plëtsisht, studimet cilat na mujna mi gjetë në internet, sigurisht që bazohen në disa protokolle ose në nutricientë. Nutricist, apo shqiptaj sakt. Ato sigurisht bazohen në disa studime, në disa akademi ushqimore, se për ndyshe s'kishin me qenë legjitime mi u referuna gjitha atyne me qenë ashtu krejt pa u shalë. Tha dikosh, unë nuk jam një asino naive që bëj që kam thët shoqja ose që me trajtu fëmin, kër e ka një grep. E di, që këtu jam e mbrojt vetën. Jena po folim përgjësi, s'po folim individualisht. Na jemi të ju thonë këshilla njerëzve tjerë. Kur guxime me bu fëmin tem vegan. Kur, për jetë, kur. Po, si që është rasti i blindit i cilin... Si që është rasti i blindit, që është në një moshtë pjekun edhe mundet me vendos. Për një arsye që studimet cilat unë i kom lexu kanë qenë fatale, që ju kanë vdek fëmija, për shembull, veganve, po jo vegetarianve. Vegetarian është diçka shumë liberale. Edhe motivin e kemi mi mbrojt shtazën. Kur gjë ma shumë nuk muj me bo për shtazën në Kosovë, përveç se mos me i konsumu. Edhe që ato e baj. Blindja, ke pas probleme me familjarët, me mamin, me të tjerët, për këtë sepse është një rrezik edhe një vendim jo shumë i lehtë, se të mos konsumosh ushqime që janë bazë e marrjes së vitaminave, mineraleve, proteinave. Jo. S'ke pas problem? Jo, përkundra se janë inspiru se e kanë pa çka është ushqimi vërtet edhe prej ka i djen edhe. Ose ka pas raste kur nuk janë di mirë me imunitet ose diçka dhe insistim familjarëve. Jo, përkundra se kam 2-3 herë ma shumë energji edhe... Do me thonë kjo është problem psikosomatik. Ana psikologjike dhe shpirtërore që ka vendos ajo ta përjashton ushqimin edhe të qenit vegan dhe vegetarian edhe mish ngrënës. Kur ti vendos diçka është një lloj zëm budizmi, kur ti përcaktohesh për një mënyrë tjetës edhe ti kalon edhe ndoshta edhe ajrin se vren që e thith. Kjo është po e kuptoj plotësisht. Pyetja çka ndodh më vonë? Çka ndodh më vonë? Në qoftë se e arrin, jo, unë shumë jam interesuar në vetë çka ndodh më vonë. Në qoftë se arrin këtë nivel që e ka Blendi tani, që unë e përgëzoj jashtëzakonisht shumë peshos si një hero që është vegan. Edhe shumë i vendosur. Se është edhe shumë e vështirë se sa me qenë vegetarian. Unë e di sa kam pas vështirë me ushqy në Kosovë për vitin 2006. Në Kosovë ka qenë gati me ronë depresion për shembull. Ti edhe kur ke shku në restoran me porosit, ki thonë jam vegetarian, s'has mesh, ka thonë, po kina me mish pulës, apo da. Edhe ti e ki marrë që dikush është ka bën hajgore me ty gjërsa ti ke qenë e uritur edhe kur thoi në angles I was hungry that I could eat a horse, aden që të vjen me kop me kafshua. Çka ndodh më vonë? Duhet të ketë kujdes se mund shfaqen mungesa e vitaminave dhe mineraleve. Duhet të ketë kujdes. Mas sa kohë? Mas disa viteve, po kjo duhet me pas kujdes që shmi zavendësue, se masane i del problem. E nisë një punë për mirë, masane i. Duhet me qenë shumë informum, shumë blend me ledzu, mu interesue, se... Kom ledzu për me trajtu vetën sakt. Për shambull që përmenet hekri edhe krejt mjekte thojnë mishin edhe qumshtin, po në fakt, ushqimi që ka mas shumë të hekur është chia seeds, ose farat e kungullit, edhe ato kanë ma shumë omega 3 se peshku, edhe... Sa farat dush me hongër, për me mërnje. Një sasine, një cope, sa fara. Ka gjithë me bletë se di ku ka. Ajo ka ma shumë se peshku. Për thomën me marrë një drejtim t'il, du të me qenë i përkushtu vetëm as asaj, edhe me pas kujdes mi kompenzue, për ndryshe bjerë me një situatë që është tane ki nevoj për trajtim mjekësor. Duhet njëherë me usiguru që e bën edhe për me koni shnetshëm. Jo vetëm për qëllimet tjera që u përmendin në studio. Jo me interesun me që admin nëse zgaboj i faqes vegetarianët dhe veganet bashkë me dritonin, sa janë serios vegetarianët dhe veganet? A e kanë marrë kash vendimin e plotë si që duke në ju, si që në ju? Dhe me thonë, sa e respektojnë këto regullat? Ka shumë njerëz të përkushtuar. E kam fjallën të Kosovës dhe ata që janë në antarë të grupit juaj. Po, ka shumë njerëz të përkushtuar edhe
Kjo ka me konë se... Edhe qojnë vesh. Edhe qojnë aty. Kjo vegetarianizmi ka me konë trend i arshëm në shoqërinë tonë. Edhe sigur që ka me marrë krejt botën se... Tash ma do vite me një Dica me të vletë. Unë e pa vjetërta, pa që është kohë. Doktor, në këshirë për prindrit të cilët vendosin si rasti i zonjës Florie, që fëmijnë të arrisin si vegetarian, qka konkretisht, ata tash me kanë vendosë dhe nuk ka këthem aty, po qka duhet më shumë të ju apën fëmijëve në këtë rast, përveç shumështet edhe vezëve që i përmende, cilat lloje perimeve janë më të përafërta me ato që ka mungojnë prej mishit që si marim? Janë qëto elemente që i përmena që nuk gjinën në botën bimore. Më thonë vitamina B12. Po, është të vërtet, doktor, në falë, du nga me ndërprej, që ne veza dhe ne gotë shumë shtë zavencan një copë mesh, për afërsesht. Shumë për afërsesht. Tash varet çfarë qumshti është, e çfarë veze është. Po dhe veç që ato vlera ushqyse që i merë me një pjesë mesh, zavencohen me një gotë qumshtë edhe me një vezë, për shambull. Se që ato proteina. Shkaqet se vitamina B12 me konë deficit, mishë bjen shumë a shumë smundje tjera se... Po është elementi nevojshëm blend për organizmin, nuk bën pa ta. Nuk është që nuk gjindët në forma tjera, po edhe në që ki shumë vegan shnetshëm që s'marrin hitë suplemente. Ki njerë që nuk marrin as ushqime, as të zime, as të pjekta që jenë ra, është të krejt. Mono-eating. Edhe nuk kanë asë një problema, përdin. Po, ti mund është me konë vegan edhe mund është me hongër veç kompira, përdin tani, normal që mund është me fasë. Për thash dush me qenë shumë i kujdesshëm edhe më marrë veç me qatë punë. Po, që ashtë se për ndryshe... është temë sensitive. Për ndryshe, ekspert cilët në kanë shkullu neve, atë kanë shumë problem në Gjermani me këta njerës. Me vegetarianet? Me vegan. Shumë kanë problem, se tani po binë mungesat elementeve dhe tani duhet trajtim disa mujor, probleme psiqike, emocionale dhe... Duhet shumë kujdesën, qoftë se si blendi përkushtohet edhe i gjen elementet edhe i gatun edhe vetë zine gjona kështu, këtë në regull. Ama në njëri me vendosë që s'di me gatue... Ska ku farë kulture... Hajde po bona one, mas 6 mujve në vjetëve e kinë spital. Tani zvjen në veti me vite. I martuar si një, po? Jo. A duhet me konë kruja vegetariane? Po. Edhe kamera në të kopë. Në emroni veç kush është vegan. Dhe e numrin aty po. Për ndryshe, blendi nuk pranon. Të është problem. Doktorin është e përmendi që Gjermania është shteti që konsumon mas shumë të mesh në botë. Edhe ka mas shumë të në botë njerës smut për zemrës në Gjermani. Edhe obezitet. Amerikanët kanë më shumë obezitet. Ajo shteti i dytë që konsumon mas shumë të mesh edhe... E shqiptarët minus nëzë janë të parë. Gjermani është problem tjetër saj për këtë mishit, ata konsumojnë shumë mesh të përpunum të konzervum. Salamat i kanë. Edhe aty është problemi, se po të merët mishi i freskët, bio, edhe thash mos të më keq kuptojnë, se nështë ta kur të vinë pacientit trajtim të one, menen që jam vegetarian, se jam kunder, po planifikoj që ato protokolle, sa ka preferue 500 gram mrena javës, prej atyne ma shumë produkte detit, ma pak misht koq edhe jemi në regull. Perime, salata, sa ma shumë. Vështë ishta më këty pak të këto suplementet, kur ishte fjalla për omega-3 të fëmija. Gjdo herë, jeni nona, ju sigurisht, ju jep një fëmive, dimri 3 mujdet edhe që janë me shëngranca, edhe ila veç ato a ka marë. Ishala se bojnë shumë njerës këtë punë. Gjithë qysh vajnë e pishkot, është omega-3 me marë mrena dimrit. Kur nuk bojnë njerëzit kështu, unë ju jap peshk fëmive të me. Ata e në mësue homit. Ne, se po flasim për fëmi që janë vegjel, po derin 2 vjetë, derin 3 vjetë. Gjithë është, omega-3. Po, deri 3 muj dimri, deri me 21 mars e ko omega-3. Pediatri vetë e shkruan kur janë fushë që se konsumojnë peshko. Në Kosovë, për të s'pëdi që është atje. Po, për me pas, po, blendet është. Faktisisht, doktorat që i kena janë shumë të vjetër edhe studimet janë veç sa kanë dalë para 2 vjetë edhe një doktor shumica janë gati në penzion edhe është ardhë koha për medicinën alternative në përmjet ushqimeve
edhe jo nëpërmjet hapave dhe suplemente. Po gjithsesi se prap organizmi do t'i ketë nevojat e njëjta. Sado që të avanzon teknologjia dhe mjekësia, ti kemi pas nevojë për B12. Fëmijë i vogël. Fëmija i vogël hanë supë. Supë peshku, u krypuna. Po nejse, unë tash pediatrës jam pediatri e shkru në omega. Unë s'pas nani, Pediatri e shkru. i bëj apel kujdes kolegëve. Nuk suplementet janë ma shumë fëmijëve bëjobin ilaçe se sa çka ka më bo për këti fëmijë. Po gjithmonë janë pjesë e frigoriferit është me ilaçe. Që ka marrë suplement është nështë mos të teproj si jam shumë e sigurt prej moshës 2 deri që tash 4 që ke 21 mars, po ka marrë omega 3, po e marrin edhe mishën grënsat. Është shumë e vërtet, dhe jo vetëm pediatri djalit tim, po në kam dëgju edhe prej të afërmve me që kanë fëmijë, që pediatri ju ka shkru omega 3 me përdor në periudhën kur atë sezonin e dimrit. Po për me po para se me vazhdu, me po se çka mendojnë qytetarët për vegetarianin. Po, na domethënë kemi dalë në shesh dhe kemi pyet qytetarët se çka mendojnë për vegetarianin dhe sa ka në qytet, sa kemi rastisme pa vegetarianë, shohim në storje. Mos konsumimi produkteve të mishit, nga disa persona bëhet për disa qëllime. Disa prej tyre për arsye shëndetësore, disa në mbrojtje të kafshëve e disa thjesht pse nuk e pëlqejnë. Vegetarianët apo veganët, çdo ditë më shumë po rritën edhe në vendin tonë, në krahasim me vitet e kaluara. Megjithatë, nuk janë shumë në numër. A je vegetarian? Jo. Jo. A je vegetarian? Jo. E ha shumë mishin për ndryshe edhe jam shumë adhuruese mishit. A je për vegetariane? Ashtu. Se di pse më duket e parësyeshme mos më ushqy shëndetshëm. Jo. Mishin grënës. Mishin grënës? Po. A je për vegetariane? Po. A mendon ai më po vegetariane? Jo. E ata që kanë vendosur të jenë vegetarian, i përmbahen rregullave në mënyrë strikte. Madje ka shumë që rregullave të tilla ushqimore u përmbahen qysh në fëmijëri. A jeni vegetariane? Po. Je vegetariane apo? Po. Prej cilës moshë? Prej që më ka në vogël, s'mi ka kajt shumë mishit. Po. Prej kërë më ka në vogël, s'm kam pëlqy llojet e mishnave, po më kam vegetariana dhe prej familjes është kjo gjë. Në familjarë që vegetarian. Qa konsumon zakonisht? Qa hanë? Perime, pem. Nuk kam qenë, po ka 1 muaj ndoshta kam fillu me qenë vegetarian. A ja adaptu? Po. E ajo, çka duhet të kemi parasysh, në ushqimin vegetarian është se mungon vitamina B12 dhe vitamina D. E në mungesë të tyre çdo vegetarian, ato duhet i kompenzoj me anë të ushqimeve dhe suplementeve për një shëndet sa më të mirë. E ajo çka deri më tani e mbron mjekësia është se vegetarianët jetojnë më gjatë dhe qëndrojnë më larg disa sëmundjeve të përditshme. Jemi këtu studio ka mendime ndryshme, si që po mendojmë edhe ne në studio ndryshe, edhe qytetarët mendojnë ndryshe, por ata që kanë vendosur, si që tha doktori, vetëm duhet kënë kujdes të marrin ushqime të cilat i përmbushin vlera të cilat organizmi ka nevojë pa tjetër për ato vlera. Shumë mbet një përgjigje pa e marrë shumë saktë. Çka ndodh me vonë, cilat smundje mundin me më paraqit tek rasti i vegetarianëve ose veganëve nëse fillojnë prej moshë 3. Ndoshta janë mirë tash me shëndet, por nëse kanë fat dhe jetojnë më gjatë në moshën 40-50 vjeçare, çfarë smundje mund me u paraqit? Na jetojnë më gjatë. Tash po xhelozoj. Po ju lë me neve. Vegetarian desin smundje kërë vrasin vetën. Që s'ka në angërmesh. Varsisht cili element ju mungon, janë edhe
problemet, simptomat, shenjat. Qofse kanë mungesë të hekurit, kanë anemi për shkak të mungesës hekurit, lodhje, plagështi, imunitet dobësum, domethënë smuren më shpesh. Qofse ka mungesë të kalciumit ose të vitamines D për shembull, kanë eshna të dobët, imunitet dobësum. Qofse mungon vitamina B12, edhe ajo është një lloj anemisë që quhet megaloblastike, plus asaj jep edhe simptoma se shkaktohet dëmtimi i nervave, jep neuropati të ndryshme, depresion, jodën e përmenën, nëse mungon fëmijën e hershme nuk zhvillohet metë të redardum, fëmija vjen deri te kretenizmi, apo të tritunit vjen deri te shfaqja e hipotireozës, ata pacienta janë zakonisht më të ngadalshëm, kanë lodhje, kanë plagështi, zemra ju rrej ma ka dal, zort punojnë ma ka dal, këtë organizmi funksionon ma ka dal, edhe mund zhvillohet edhe anemi. Domethënë të janë përgjithësi ato gjonat që mund me ardhur, du të kenë kujdes ata që ushqehen. Domethënë le të lexojnë, po kushti i parë është me ditë me gatue. Në njëri i cili nuk din me gatu, s'mundet më bo, se po më zonjën Florihe shkon në restoran ai qet veç me pul ka. Nëse din me gatue, i përmbahet, kujdes elementet që mund më mungue, edhe domethënë janë në rregull. Po, Blendi? Një studim që u bo mes vegetarianëve, veganëve dhe njerëzve që hajnë mesh, në fakt veganët janë konë mas pak të janë anemik se mishi është shumë letë mu absorbu hekre për sajna, edhe kalciumi për i qumshit është shumë zërë mu absorbu. Se që është tha doktori ma herët, deri sa tretet me tepër shumë kohë, tani acidët që lëshohen prej mishit, edhe formojnë një ambient shumë të keqë, edhe shumica e vitamina vhupin, edhe për shembull vegetarian që janë anemik, ju kisha preferu me u bo vegan, se qumshti pengon, edhe shumë ushqime e pengon hekrin edhe kalciumin me u. E saj përket performancës, qëta është sportet që kanë dëvoj me performancë, me thonë vrapim ose boksim, që është diçka ekstravagant, adin dësh shumë me koni kondicion, dësh me pas shumë. Veganët janë të triumfu në sporte si MMA, powerlifting, në krejt. Se ata dhe pak për janë imujnë me sene tjera, ketë për dalin gedopt. Edhe ata me mesh janë imujnë me sene tjera. Duhen disa vite blend edhe tani, nashta mas do viteve takohemi edhe është shumë më falë saran, po, veç me shtu, për shumë shumë e drejqa që përtha doktori, duhesh sigurisht me pas një kulturë. Gatimet, një kulturë trajtimit ma gjonë për vetë vetën, se për shambull, po i referuam pra pilës, ajo kur as njerës ka qenë anemike, që është problem të fëmija, ju jeni nona vetë, bile pa dollë anemie letë është problem, sarë që i bën analizat. Të me thonë avokado, krejt ato sene tjera që duesh me ditë cilën e plotësan, që e zavendësan mishen. Duesh me bunin loj studime, e unë e kom hek shumë për shamu, deri sa nuk e kom fitu qatë siguri që I'm doing the right thing, apo kuptan. Se veta Blendin për grunë, po du me të vetë, nëse ella ku tritet edhe pak, vendos me ongër mish. I will be fine with that. Okej, du me thonë nuk të pengon ajo punë. Qajo, mirë është, vendimin e vetë. Unë të kune kisha adosht dhe qëta është me mëri me pyët, po s'moj. Se Blendi lypi divorc, halo po martu. Kishë qenë dhirë me bu, masi jemi në studio edhe një apel për gjithë ata biznesmen me hap një dyqan për vegetarian. Aman. Mirë pullet bënë. Së është problem me ble. Do të mi pasë dësene tjera para se qka do që të bojnë, apëdhen vegetarian ose zxellin e profesion. Mas pari do të me investigu të vërtetën. Do me thonë... Vërtetën tënde? Po, krejt njerëzve, nëse bojnë vegetarian ose jo, apëdhen me pyt njerë vetën se qka po hajnë, apëdhen. Edhe qysh ka ardhë qaj mesh deri që aty, ashtë ardhë të maltretu dikush, a të sklavru dikush, a është i shnetshëm. A ka qenë lopa e lumë sasia. Blend, pëm, qysh po vinë?
Pemt vinë prej pemëve. Pak sende janë ju toke dhe bio. Jo, ky ka hi veç për mishin. Po për pemë që po vinë. Po na i kena shpall mishit luftë na çati jemi të koncentruar. Edhe për ato Se kemi te kalu. mundohëm. Me pas kujdes. Mos ja u bojnë bajat edhe pemë të ferimet. Në fund se cile japim një mendim tonë. Jo, jemi në minutat e fundit e kemi te kalu. E tha më herët zonja Floria që gjatë shtatzanis ka qenë vegetariane dhe se ka pas asnjë problem. E kundërta ndodh në Kosovë ku një shtatzane që predispozitat gjithmonë janë që mishit mos jetë shija e saj e preferuar, kjo ndodh tek shumica grave dhe të bëjnë shumë presion që duhet me ëngër, duhet. Çka nëse ka lind një fëmijë i shëndosh, pse duhet patjetër nëse nuk e ka atë shije? Na e sqaruar me zonjën Floria, kjo ka përdorur qëmë 7 vezë. Edhe pemë perime edhe u kry. Se është një presion i pashmangshëm i shqiptarëve që duhet. Për shembull, shtatzani me i kompenzue vesh me pemë dhe me perime është shumë problem. Shumë e vështirë. Po. Kjo ka vepru shumë mirë, e sqaruam na këtë punë. Okej, jemi pyetja përgjigjja e fundit për gjithë ata të cilët vendosin të jenë vegetarian, një këshill kështu. Këshilla ime është, unë thash gjithmonë pacientët e mi këshilloj pemë, perime, sallatë, sa më shumë mish të kufizum, 500 gram rëna javës, ma shumë produktet detit, ata që vendosin më bo vegetarian ose qka do, çfarë përcaktimi, let informohen mirë, në mënyrë profesionale, let mësohen me gatu, për ndryshe kanë me dekuni. Ela, për vegetarianët? Mos animesh. Është përcaktim individual, as nuk përdu mi bo reklam vegetarianizmet, po këshen mirë me qenë vegetarian, për mi mbrojt kofsht, se mujna mu shqy, pa e vradi kanë. A ki problem në kopsht me vajzën, a e të kanë kuptu? Fatë mirësisht është i vetëmi kopsht që e trajtan si vegetarian, edhe po mëngjesi moshtë shumë a i lejt, drika gjithmonë e ka veçantë. Po ja kompenzoj kur vjen në shtëpi sigurisht, me sallata, sene, nëse frigon që s'ka marrë mjaft edhe deri në mramja, ajo sigurisht që i konsumon. A del me shok në vendet ku ata janë gjatë kohës, kur jeni bashkë, janë duke ngrënë mish, atë pengon kja? Jo, së më pengon, po... A ju thumë se anë? Jo, i thëmë me pyet vetën se a janë vetishëm për atakt. Okej, do me thonë, personalisht... Gjara më të pyqen vetën kërë jenë unë të ta. Se Majlinda për ndryshe është ekstremisht mish ngrënëse, kështu që asune nuk e përkrojnë ato që kjo e bënë. Jo, diri në natë mirë, po unë e konsumoj gjitha lojtë mishë. Kjo dhe më gjesën drejkën darkën e anë. Ajo që ka bënë Majlinda është shumë, po me gjithat nuk është që aso nuk kalojmë me një fazë. Po, e tha doktori që 500 gram janë të mjaftu shumë, unë ka shumë shpesh, ka javë që asë që ato 500 gram nuk i marë, me gjithatë nuk jam as vegetariane, as vegane, kështu që nuk jam shumë mish ngrënëse, po pa të në kry. Po je normal prapë. Po, jam normal. Ma të jam vegetarian. Po, se zdojnë në po drejkën. Po, jo se të lashe, qka me ju bo? Jo, ka, e kom bo një një drejkë për vegetarian, bile ma shumë ka pëlqy. E, po, super, pas ka zgjidje. Ose merë një ushqimet me vete. Në dyqan të lutna për vegetarianë. Dhe më apel për të gjitha ta që kanë bizneset të mendojnë një ide shumë të mirë për vegetarianet dhe veganet dhe të sjellin ushqimet të cilat janë shumë të nevojshme për ta, pa mesht pulles. Jo të konzervume. Jo të konzervume, bio. Faleminderit shumë që të gjithëve. Doktor, faleminderit shumë. Gjithmonë jemi të kënaqur me këshillat që na jep. Faleminderit gjithashtu. Faleminderit shumë. Blendi, të uroj shumë sukses edhe shumë shëndet edhe sukses në sport gjithashtu. Shërije, unë shpresoj që jella kom i ndjek hapa tu dhe s'kom me të zhgënjë. Shpresoj që të kemi ndjek hapa të mi, mos konsumar nëse detyrojnë. Nëse detyrojnë. Nëse do të premtoj, po nuk besaj që realizoj. Faleminderit për ftesën. Faleminderit që ishte kënaqësi. Faleminderit edhe juve meq, por para se të ndohemi Majlinda na ka sjell një libër që kesh të harru. Po për pak për vegetarianët. Pasi që kemë të folë për vegetarianët, në librarinë Dugagjini kemi lloje të ndryshme të revistave të cilat përmbajnë këshilla të ndryshme se si të përgatisin sallata, kështu që ne kemi marrë një që e ka shumë prej 2 euro dhe është shumë praktike për me bo lloje të ndryshme të sallatave. Ashtu këtu në restorant vetë sallatë ofrojnë për juve vegetarianë, kështu që sani edhe në shtëpi. Tash ka nesh. Faleminderit shumë. Faleminderit me që dhe juve para se ndohemi, mos me harru me falendëru edhe njerë sponsorin ton të emisionit Pelenat Violeta, të cilat janë sponsor generali e emisionit Familja ime, dhe me falendëru sponsorin ton të veshjeve butikën Lefon që përkudeset për veshjen e Majlindës, Agnesës dhe time. Deri në takimin ton të ashtë, shumë mirëmbëjtje.
Ky emision mundsohet nga Pelenat Violeta.